Rikthehen reshjet e dëborës në vend, ja si paraqitet situata në juglindje të vendit. Rikthehen reshjet e dëborës në lartësinë mbi 1400 metër. Trashësia ka shkuar deri në 5 cm në aksin e dardhës, por që nuk ka krijuar probleme për qarkullimin e mjeteve. Puna për pastrimin dhe kriposjen ka vazhduar edhe mëngjesin e sotëm. Reshjet kanë rënë gjatë natës, por sot janë ndërprerë.